Mbrëmreth orës 20:10 minuta në rrugën e Libotenit në Tetov, pjesëtarët e policisë nga SPB Tetov e kanë privuar nga liria 22 vjeçari një jë nga Tetova për arsye se ekzistojnë bazat e dyshimit se ka kryer vepër penale. Prodhimi pa autorizuar dhe lëshim në treg të drogave narkotike, substancave psikotrope dhe pararendësve. Gjatë kontrollit të kryer tek ai është gjetur marijuanë. I njëti është mbajtur në stacionin policor të Tetovës për sqarim dhe dokumentim të plot të rastit, pas të cilës do të përgatitet parashtres adekuate si pas nenit 215 të kodit penal të Republikës së Macedonisë së Veriut. Gjerëth orës 9:40 minuta në Dobrosht të Tetovës, pjestarët e policisë në SPB Tetov e kanë privuar nga liria 33 vjeçarin F.E. nga ky fshat, me dyshimin se një ditë më parë, rreth orës 21 në fshatin Dobrosht, ai ka sulmuar fizikisht 22 vjeçarin LF nga po njëti fshat. I njëti është ndaluar në stacionin policor të Tetovës dhe çështja është duke u sqaruar. Gjerëth orës 11:25 minuta pjesëtarët e policisë nga SPB Tetov e kanë privuar nga liria 34 vjeçarin FU nga Tetova, i cili një orë më parë kishte qenë raportuar nga 56 vjeçari SHA nga Tetova se i ka shkaktuar dëme pas tiqërisë së tij me lokacion në rrugën Strashu Pinxhur në Tetov, për shkak të borxhit të papastruar me djalin e SHA. Pas pastrimit dhe dokumentimit të plotë të çështjes kundër tij, do të pasoj parashtres adekuate. Mbrëmreth orës 20:25 minuta para një objekti hotelerik në Vrapçisht të Gostivarit, oficerët e policisë nga SPB Tetov, departamenti i punëve të brendshme Gostivar, e kanë arrestuar 20 vjeçarin TS nga ky fshat, i cili nuk kishte mbajtur maskën mbrojtëse dhe nuk ka pranuar të identifikohej dhe ka bërë përpjekje që të aratisej. Çështja është duke u sqaruar dhe dokumentuar.